Pse e sha tjetrin, a kupton? Më mirë me O vetë më ka ranë qaf. Po për çfarë të ka rënë qaf? Vjen më thot mu pse shati kosovarët, nxjerri video aty gjasme ti ke shajt kosovarët, thot, e më tha mu unë të zhduk ty. Kur ai më tha mu unë të zhduk ty, Ja, unë ku është ndjeva- Aron? Jo, Aron! Unë futu, Hajde hajde, futu live here, Aron. O ti, Aron, foli live, o, bro. Hajde, hajde. Se edhe Samin më futi të shi që më shajti nga Jam Europë edhe Sami. Sami në burr. Sami sa u fut më shajti. Po di Isha se live, Sami është më i miri nga të gjithë, po çka ke me Samin? Çka ke me Po për një? qa më shajti më kozë, tani live? Sa isha live u fut më shajti. Se njëfjan adresën atit. Çka thot, e ke shajt edhe të ka sharë. Se s'ja disha adresën. Ja, Se ka i adresë. Tani do vi Aron. Jo Aron, futu pak live. Po mos shaj, fol tamam. Tamam, s'kam Po, se tamam. të shajnë afarë. Ja, vjen. Qetë e qetë. Pse me shajte, por? Po kush, a ynë, më? Ore, njeriu tani shan kur është në gjakdhetësi të sipër, e kupto? Kur është i qetë, flet si njeri. Prandaj thon burrat ulën tavolin. Edhe muhabeti serioz në Po tavolin. çuna, shqoni pak live-in Aronit. Po jam burr, jo kushën, o burr, semin, o. Po çuna, share, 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 pak, a erdhi kush, ua? Çabar jam të I kanë bo betën gjak ftotër. Kush mi ka bo bet? E, ja, A, di, a do dal jashtë me live up edhe tu fol me Aron me live up. Ti ki te makina, ti ki te makina ku kam plaçkat. Se do me ca plaçkat. Ja Aroni, ja thuj Aronit veç, po më kam unë, ja ku e ke. O Aron, ku je gangster? O Aron, Dhe kam edhe me gangsterin. a në gjë Për që mu thotë? gangster, ti më dukesh gangster. Kam qef me të qyt gangster. Se rref njerëz. Po, a? Po, a ke qef Aron dal te rruga? Flas në rrugë, ti jem rrugë, në qarkullim. Se nështë tani është ma i lirë, sepse mos nështë tani është keq që po flas nga shtëpia. A mërë kush, a në gjë që thotë? Je në Shqipëri, nuk je në Saudi. Ë, nuk jam në Shqipëri. Jam Suedi dhe jam shife jetoj në një super gardë, kupton për momentin. Quhet Geotore kjo, Geotore. Është lagje ime ku operoj, ku shes drog nga mëngjesi deri në darkë, zoti Aron. Siç kërkon ti lule, kërkoj dhe unë këta prezaq të rrugëve, që të bëj dhe unë ai lek. Tashi, si ke qef ta zgjidhim këtë muhabet ne? Kur je i lirë ti të takohemi unë dhe ti? Po pse më gjak ftohtë do me hypën? Edhe vetëm mos ma fut atë Samin me mshajt, se ai Sami e di si më duket, se di muhabet që nuk du ta tregoj. Le, mos e përmend Samin këtu, o bishe. Le Samin, o, le. Se është, Le është Samin. muhabet që është muhabet që e ka bo Sami me vërtet dhe unë s'kam qef merrem me tipa që bëjnë ashtu Le gjëme. Samin, o bishe. Ka dash me përdhunu Gucci se mirë, Dubai. I kanë fut ekstazin got, Po në bishe, got të le pi, Samin, ka o dash bishe, me mos fol për përdhunu. Samin, o ti gjak ftohtë, o. Ç'pun ke për Samin, o burr? Erdhi pra më tha mu, më ka thonë Aroni, më Po ka jo, thonë më Sejda burr, do le të qa qim thotë rob, ai. tha. A e dërgove ti Po jo Aron kush o? tani me mshajt? Aron? Po, fol. A e dërgove ti me mshajt tani, se ate, çe ka i Sami? Qa veni je o ti, o ti gjak ftohtë? Në Helsingborg, a do dalë rrugë, o vlla, se mos nuk ju besohet. Dili herë, dili herë sa i madhe. Se mos ju duket se... O ki kujdes, ore. Prit, prit, se këtu e kam Del ti e lagjen po time. s'ka frikë o kusha. Po jo, më, po kjo është lagja ime këtu ku jam. unë. Del o kush o ku, del, s'ka frikë për zotin. Po, po qa me pas frikë me kozak, më orë kozak. Orë kozak. I ka kozak, ka ndro. E mora vesh, ciao. Qa në? Okej, okej. Le, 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 filma, i ka kozak, ka ndro adresë. O vlla, më ku jeni? Qa ndodhi, u pajtua? Ja tu, jo, jo. O, o baba, prit vi, prit, prit vi qika je. Po të shkujtën gjithë tu kapën e preven besë, u kap, se u kap. Jo, jo, se po më erdhi shteti O se... vlla, ato i fjalë nga mua vlla, po ke respekt, mos i shaj më çunat o vllai. Ure e kanë thënë dje, nuk sha njeri o kozak i Mos kanë i thënë. shaj më qa çunat, faroni, lër këtë muhabet, a i ka se, thonë më, për çfarë dush o burr. O Qa vlla, ndodhi, o, Kupton se qa çfarë ndodhi, bën ti a pajtuan apo kapin, jo? a gjuhesh a, Ku a është, zihesh, ku a është bën, për? unë them mos shaj Ore, ku njerëz. është Aroni më për, ku është Aroni? Nuk e di ku është Aroni. Ma thriti qika vlla. Ore, u pajtuan, Ika, qa ika ndodhi, bishe, o unë po kozak. them mos shaj njerëzit, tani e di vetë vlla. Ore, Ja i kam sekond, thënë, a unë më the nuk do... sha njeri, o, ja O kam baba, thënë, i unë, o, sekond, kozak, o, nuk e shajta më jo se se shajta, pa më the do të fut Aroni, fute pak Po pra për ishte të Aroni, iku. Fu, fute i sekond mos i të kërko gjak ftohti, nuk po e shaj. Dalë të dalin, ose unë s'flas me Aroni. Nuk është live, jo. Ah, okej. Fute, fute të bëjmë muhabet, dili Po ja muhabetin ma aty prit po. dalë edhe ja priti dalë edhe edhe ta fush. Po, po qa ndodhi, o, la, u, a u pajtua, qa ndodhi, apo u zut prapë, o, la. Jo mos u zu njeri e vëlla, më thanë dil jashtë, kozaku me shaka, unë dola jashtë, edhe bëjmë muhabete, ke parasysh se s'ka asgjë të keqe. O bisha ika unë se s'du më ngatru me këto puna se më shkruajnë mu pastaj, jo po ti bone, ju keni ti e ke Nuk shaj e bo vetëm, asi, pastaj o nuk e shaj. kozak, o kozak, unë do vi për dy ditë Tiron, nuk e asi intrikti, do vi të pi bar aty ke lagje jote. Hajde më Ti e bisha. di që vi, ti e di që unë vi aty, Jo, apo të jo? do kjo, ba, o kozak, të do kjo, la. Bisha, unë po ka të kemi gjë, unë pa ne tash dhe për Aronin. Le mos i shaj çunat më. Po jo, për tani, se kanë dash me mboj çik. I ka trujt Okej, zoti. o- i mos i sekond shaj tani, çunat o edhe me kozak, ne veç- vjen futesh në je, po po Okej, shaj veç i çunat. sekond, veç i sekond. Kjo është lagja ime, ta dini, ja ku më gjeni, ja ku, ja ku o kupi, nuk Po. keni nevojë komplet tua, kupto? Dakor. Vetëm, vetëm afroni këtu. Afroni këtu edhe unë ju dal me sekonda. E kupton, nuk, nuk, nuk I ka lëviz bisha, sekundi. vazhdo bëj çfarë dush, unë them nuk du të sherre, mos u sha, mos u bë. Ika. O, ko, o kozak, ti më fute me fol. Unë të futa me fort, tash mos e shaj, ti tani bëj çfarë dush. A e shave, nuk të shave, asë gjë. Bravo, bravo. Ika. Dola në rrugë, kaq. Ika, trujt zoti, trujt zoti vëllai. E? Ha më kusha unë. Le kusha. Kush është në një live? Kush është në një live?